Qeveria Republikës së Maqedonisë gjatë kohës së heshtjes për referendumit do të ndjek informacionet që plasohen në rrjetet sociale dhe nëse vërtetohet se ato paraqesin informacione të rrejshme dhe propagandë përmes kanaleve zyrtare nëpër rrjetet sociale, do të njoftojnë se ato janë të pasakta me qëllim që të parandalohet ndikimi manipulativ ndaj qytetarëve. Profesori universitar Milein Fetaj thotë se është verifikuar që ekzistojnë lajme të rrejshme që ndërlidhet me të ashtu quajturën ndikim rus me qëllim që të dështojë referendumi. Nuk ka dilemë në drejtim të asaj se ndikimi rus është në rritje sipër në Maqedoni, rritet në shumë aspekte, por ajo që bisedojmë ne në drejtim të keq përdorimit të lajmeve, gjithsesi lajmet e rrejshme ose fake news, janë prezente në Maqedoni në shumë qendra të ndryshme, ato emitohen dhe është e verifikuar. Ndikimi i Rusë ka rritje vitet e fundit, sidomos në periudhën e VMRO dhe PMNE-s, ta them, ku në Maqedoni u hapën afër 30 qendra për afirmimin e kulturës panslave, qendra të ashtu quajtura të miqësisë maqedono-ruse, gjithashtu edhe në Shkup, kështu që në mënyrë të drejtë për drejtë, gati se ta themi, prezenca dhe ndikimi rus në Maqedoni është dukshëm prezent. Fetaj thotë se investohen mjete dhe resurse njerëzore që lajmet e rrejshme të jenë sa më të kapshme për qytetarët, ndaj ai sugjeron kujdes maksimal dhe edukim të shfrytëzuesve të rrjeteve sociale. Ato kanë angazhuar shumë njerëz, kanë angazhuar resurset e tjere, kanë angazhuar financa, edhe duhet që të kemi kujdes në këtë drejtim dhe preventiva për këte është shumë e dobët. Si të mbrohemi për këte, është edhe në nivel evropian bisedat të tila bëhen, nuk ngjelen gjë tjetër për shkak se rrjetet sociale, mediat e ndryshme e kështu me radhë kanë qasje të gjithë njerëzit gati. Ngjelen preventiv e vetme që në mënyrë ta themi të theksuar të rritet arsimimi, edukimi i publikut, i opinionit. Ndryshe edhe përfaqësuesit e industrisë së reklamave dhe kompanive të internetit kanë përgatitur propozim rregullore për të luftuar kundër përhapjes së lajmeve të rrejshme në Bashkimin Evropian. Nga ky institucion vlerësojnë se përhapja e lajmeve të rrejshme minon besimin në proceset demokratike në Evropë, prandaj duhet të ndalohen. Këto rekomandime janë marrë me qëllim që të eliminohen mundësitë e ndikimit në rezultatin e zgjedhjeve për Parlamentin Evropian në vitin 2019.